Familia Guri në fshatin Belesov të komunës Lumas, banesa së cilës pak ditë më parë u përmbyt nga vërshimi ujit të përrojt, nuk ka përfituar asnjë ndihmë nga institucionet shtetërore. Apelit që familjarët kishin bërë për gjendjen me të cilën po përballeshin, i është përgjigjur vetëm kryshi kuq Dega Berat, i cili ka dhuruar një kontingjent ndihmash për këtë familje. 5 pjesëtar të kësaj familje, dy nga të cilët në gjendje shëndetësore mjaft të rënduar, janë detyruar të jetojnë në qiell të hapur. Drejtoresha e kryshit të kuq Tatiana Toska, duke cilësuar këtë rast emergjent, thotë se kjo familje nuk mund të mjaftohet vetëm me këto ndihma. Por ajo i bën apel donatorëve, biznesit dhe të gjithë organizatave qeveritare dhe jo qeveritare që të mbështesin këtë familje. Kryqi kuq shqiptar nëpërmjet degës së kryqit kuq Berat është përgjigjur thirrjes dhe apelit që është bërë nga media, gjej rastin të bëj apel donatorëve, biznesit, institucioneve shtetërore, private, të vinë në ndihmë kësaj familje që është një emergjencë të shpejtë për shtëpi, për veshje, për ushqime, për ilaçe, për detergjent. Ndihmat e dhuruara nga kryqi i kuq ishin kryesisht produkte ushqimore dhe veshmbathje.